Menduan se ia hodhën, ja që të indoti Sajmir Tahirit, Arber Çekajt. Ashtu si kurse ishte paralajmëruar, SPAK do të fusë në sit të gjithë zyrtarët e lartë dhe korrupsionin në nivellet e larta. Ndërdosjet e para që do të merre në shqyrtim nga struktura e posaçme antikorrupsion, janë dhe ato të Habilajve, dosja e kokainës në ngarkim të Arber Çekajt, si dhe krimet e rënda brënda familjes të cilat kanë tronditur mbar opinionin publik. Një ndërto është vrasja e kryekomisar Artan Çukut, ku procesi për Bledar Jamelin dhe Kristaq Lencin pritet të kaloj për gjykim në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë. Një tjetër ngjarje e bujshme, e cila ndiqet te krimet e rënda, do të transferohet në Vlorë, në gjykatën e shkallës së parë. Bëhet fjalë për Kasem Pirjasin dhe Hysni Hoxhallarin, kjo e fundit u arestua për vrasjen e bashkëshortit të Vjerës dhe më pas i vuri flakon që ngjarja të dukej aksidentale, më 21 janar 2018.